E nisim me gazetën Panorama, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, tokat e zaptuara, vendimi, lista e re me pronarët që kompensohen. Pronat, një tjetër list pronarësh do të marrin kompensim për pronën e zaptuar e më pas legalizuar ndër vite nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Gazeta boton sot listën e re me pronarët që dëm shpërblehen në vlerat ndryshme monetare për sipërfaqen takuese, totali të cilave kap vlerën e afro 600 milion lekëve. Sipas vendimit të qeverisë, nevojitet një fond prej 597 milion e 179.907 lekësh për kompensimin e tyre. Në faqen 16 deri në faqen 17 lexoni më shumë. Sot draft kalendari i fund vitit, opozita paralajmëron mosbindje civile në kuvend. Partia Socialiste përjashton për flakadanët 4 deputet të Partisë Demokratike. Më 21 dhjetor pritet votimi në seancë për marrëveshjen me Italinë për emigrantët, BE duhet parlament funksional. Rreziku i luftës në rajon Stoltenberg, Ballkani me rëndësi të madhe për NATO-n, jemi më vigjilent në Kosovë. Rama shtoni pranin në Kosovë, NATO do të bëjmë atë që është e nevojshme. Pas ankesave, Rama firmos shkarkimin e drejtorit të IKMT, Agim Ismaili, kush është kreu i ri. Dosja hetimore, trafiku i drogës, zbardhen bisedat mes Eralbi Breçanit dhe Ismail Zenelit. Për vjetori, Kongresi Manastirit, tri variantet që quan te alfabeti Shqip. Tri dit mysafir te Johan Ared, ish nazisti që u kap rob në Shkodër, Uruçi, vrasja e të riut dhe frika nga kanuni. Vrasja barbare në vitin 1924. Në rubrikën e opinioneve, gjithsesi nuk do të ketë luftë në Ballkan nga general Piro Ahmetaj. Hamasi, antisemitizmi dhe majta perëndimore është një tjetër opinion nga doktor Ernest Nasto. A mundet drejtësia të sjellë ndryshimin politik? Është opinioni i Alban Avdulla. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta shqiptare. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, shefi i NATO-s, stabilitet në rajon, palët të dialogojnë jo konfliktit. Stoltenberg, mesazh kryeministrave, Ballkani perëndimor me rëndësi strategjike. Kufiri Kosovë-Serbi është jashtë kontrolli, kryeministri Rama në deklarat me Stoltenberg të procedohet sa më shpejt aplikimi për bazën e Porto Romanos. Thirrja e ndërkombëtarëve për dialog, Berisha, nuk kërkojmë gjë ekstra, por të zbatohet kushtetuta. Tymi është ylber për ne, katran për Ramën. A do ta dërgoj në kushtetuese marrëveshjen me Italinë, ish kryeministri vendos grupi parlamentar. Vendimi. Pas ankesave të shumta, Rama firmos shkarkimin nga detyra të kreut të IKMT-s, Agim Ismaili. Kush është drejtuesi i ri? Birn, bashkit ankohen, qeveria nuk po i mbështet me fonde për mbetjet. Kërkesa në parlament, financimi është i pamjaftueshëm. Tiranë akuzohen për grup kriminal dhe trafik kokaine nga Amerika Latine në Bashkimin Evropian, GKKO merr në pyetje Erzen Breçanin. Akuza në akuzë për blerje votash, shtyhet seanca ndaj Fredi Belerit, nuk gjendet dëshmitari. Dosier nga Fatos Veliu, Ajten Toptani, pas dorëzimit të Shkodrës, Esati u vlerësua nga Ismail Qemali. Dokumentet ishte për ndjekurit, lista e re me emrat e 15.000 përfituesve.
Në rubrikën e opinioneve, Lutfi Dervishi shkruan Kryeministri Shqiptar Magjistar I Paqes. Nga Bajram Begaj ka ardhur koha që në Shqipëri të kemi një muze për arbreshët. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme është gazeta Telegraf. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Venecia, vetingu, mas e jashtëzakonshme, do sjell radikalitet dhe kapjen e gjyqësorit. Analizë nga Blendi Dervishaj, si u anashkaluan shqetësimet e Komisionit të Venecias, që sot duken më pranë realitetit se kur, pse radikaliteti krijon tensione brenda gjyqësorit, shton mosbesimin dhe krijon rrezikun e kapjes e gjyqësorit nga forca politike që kontrollon procesin. Pa një sistem gjyqësor tërësisht funksional, efektiv dhe të pavarur, nuk ka kontroll, nuk ka balancë, nuk ka prosperitet, nuk ka zhvillim, nuk ka demokraci dhe veprimtari të lirë ekonomike. Lista e çështjeve të mbartura, sipas gjykatave, ka arritur në 82.500 kërkesat individuale dhe qëndrimi I kushtetueses. 111 vjetori I shpalljes së pavarësisë kombëtare. Agim Jazaj, cili ishte fjalimi I Ismail Qemalit, mbajtur në 28 nëntor 1912, ditën e shpalljes së pavarësisë dhe mbyllja me fjalët: Flamuri ynë në adhen ton të lirë. Kush ishin 83 deputetët nga 25 trevat e Shqipërisë etnike dhe pse Ismail Qemali u zgjodh deputet nga Tomorrica e Skraparit. Ja 40 firmëtarët e aktit të shpalljes së pavarësisë. Reagon Bashkimi Evropian, diplomacia kërkon gjithë përfshirje dhe dialog konstruktiv, majoranca të stopoj përjashtimet e opozitës. Rritja e taksave për të vetëpunësuarit, profesionet e lira dërgojnë në kushtetuese ligjin për tatimin mbi të ardhurat që nis zbatimin nga 1 janari 2024. Profesor Dr. Lush Susaj, ligjet e përkthyera keq bën barre rënd për prodhimin për prodhuesin vendas. Abuzimi me cilësinë e verës po sjell falimentim. Nga aktualiteti, Kryeministri Rama të ngrihet sa më shpejt baza detare e NATO-s. Ministri Mete, paketa fiskale synon qëndrueshmëri të legjislacionit. Deputeti Bujar Leskaj, dialogu fillon nga respektimi I kushtetutës. Damian Gjiknuri në ligjin zgjedhor, por reflektojmë rekomandimet. Sociale, kostoja e duopolit por rjep qytetarët, paketat e One Albania dhe Vodafone me çmimet më të shtrenjta në Europë. APP, institucionet shkelin afatet e ankimimit. Kultur dhe histori, Viktor Bakilari, Kongresi I Drejtshkrimit 1972, Bashkimi dhe Shpëtimi për të 5-ën herë I kombit shqiptar. Ilmiq Azimi e Nazmi Çela sjellin kujtimet heroi I punës Izet Dashi. Universiteti Mesdhetar I Shqipërisë diplomon brezin e dytë të masterit Hartim dhe Menaxhim Projektesh. Profesor Dr. Anastas Angjeli, Universiteti Mesdhetar, 15 vjet vizion I të ardhmes me trinomin, edukim me cilësi e standarde europiane, kërkim shkencor dhe projekte. Në rubrikën e opinioneve dhe komenteve, komuniteti arbresh unikal në bot nga fjala e mbajtur dje nga presidenti I Republikës Bajram Begaj. Fajkoi I bregdetit Petro Marko është një opinion nga Gjafer Koro, ish student I shkrimtarit. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme është gazeta Fjala. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, zjarr dhe tym në parlament, Partia Socialiste përjashton 6 demokratë. Sekretariati Etikës në Parlament vendosi që të përjashtoj me 10 ditë nga punimet parlamentare 6 deputet të Partisë Demokratike që shkaktuan kaos në seancën e fundit.
pavarësisht se kjo formë është ndjekur edhe më parë, sërish nuk ka ndaluar incidentet. Parlamenti si arenë kacafytjes. Analiza pse bien çmimet e ndërtimeve nga Eduard Gjokutaj. A funksionoi shantazhi i Berishës mbi drejtsinë? Është opinioni i Mero Bazës. Reagimi, jo pasaporta nga struktura ilegale, Kosova kundër Komisionit Europian. Reagimi, këllëgjë shqetësim për sulmin ndaj gjyqtarve. Dy gjyqtaret e çështjes Berisha prej ditësh po sulmohen nga të dyja krahët politike dhe mediatike, lidhur me këtë situatë reagoi dje Këshilli I Lartë Gjyqësor, që e cilësoi sulm për shkak të detyrës dhe intimidim në punën e tyre. Në suplementin Sport, Gjermani 2024, Duka dhe Silvino, edicion fantastik, duhet të bëjmë mirë edhe në Europian. Italia në mëdyshje për sulmin, këdo zgjedh trajneri, ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme është gazeta Dita. Kryeartikulli I saj nga Adriatik Doçi, Çekiçi I Ilirianës. Dëmi I jashtëzakonshëm që I solli gjykatësia Oldashi imazhit të drejtësisë së re. Cënimi I rënd I besimit publik te kjo drejtësi dhe akuza për lidhjet me vajzën e Berishës. Çekiçi I drejtësisë në duart e Ilirianës rëndoi mbi të doptin. Kush është I sëmuri I akuzuar për evazion fiskal që vdiq në burg prej rreptësisë së saj? Por I njëti Çekiç u lehtësua për ia marrë për Maltezin, shëndosh si molla, I akuzuar për vepra shumë më të rënda se evazioni, si korrupsion dhe pastrim parash, që parashikojnë deri në 15 vite burg. Pse I kanë ulur tonet amerikanët? Në një muaj sherre politike, me ose pa ty me flak, të huajt kanë qëndruar larg konfliktit si për ta lënë atë të konsumohet në paqe, dhe pasiviteti e ka një shkak. Nga Artan Duka, anarkia në kuvend dhe kutia e zez e tri dekadave të fundit, Berisha dhe kushtetuta. Në brendësi, mërgimtarët dhe poezia e lavdoshi sufit, nga Gjik Kurtiqi. Droga dhe detajet nga dosja Breçani, prangat në polici. Procedura e re, çfarë duhet bëni kur aplikoni për ndim ekonomike, kur aplikimi për ndim ekonomike ju refuzohet, si kryet ri aplikimi. Ishte gazeta Dita, me titujt kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme është gazeta Sot. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Artan Hoxha zbardh provën që do hap kutinë e Pandorës për arrestimin e Sali Berishës për vrasjet e 21 janarit. E kam të filmuar edhe me video. Ja çfarë bëri një ditë pas protestës. Spartak Ngjela paralajmëron arrestime VIP, ja pamjet filmike që kanë në duar ndërkombëtarët për 21 janarin. Si u zbuluan nga laboratorët e mëdhej, prova e madhe që zhduku Berisha dhe pse ish kryeministri nuk shkon të paraqitet para SPAK. Zbardhet skandalit tronditës, Flamur Noka kërcënon me jetë një punonjës të gardës dhe fëmijët e ti. Pritet të hyjë në lojë SPAK, ja sa vite burg rrezikon besniku I Sali Berishës. Sali Berisha dy fitore brenda një dite ndaj SBA, flakët ndaj parlamentit dhe presionet ndaj drejtësisë u kurorzuan me daljen e Maltezit nga burgu dhe faktorizimin si pal opozitare. Kongresi I Partisë Socialiste ditën e demokracisë irriton foltoristët. Ja çfarë pritet të ndodhë në forumin më të lartë socialist më 8 dhjetor. SPAK rekurs në gjykatën e lartë kundër lirimit të Maltezit. Ja kleçka që mund të rikthej sërish në burg
dhëndrin e Sali Berishës. Bonusi për pensionistët, ja kur pritet të nisë zyrtarisht shpërndarja dhe kush janë kategorit që do përfitojnë. Kreu i SSH zbardh detajet e fundit. Si ndodhi çlirimi i Tiranës në 17 nëntor të vitit 1944, pas 19 ditë e net lufte të ashpër e të pandërprerë. Sa partizan ranë dëshmorë dhe si ballistët u bën palë me okupatorin Gjerman, flet historiani Marenglen Kasmi. Abaz Hado, suksesi bienales së parë ndërkombëtare të grafikës në Galerinë e Arteve Tiranë, na çoi në zhvillimin e festivalit ndërkombëtar të artit të grave Frida. Koment dhe analizë nga Bujar Leskaj, dialogu fillon nga respektimi i kushtetutës, nga Pandeli Bardhi, krenaria dhe fatkeqësia e Shqipërisë. Të tjerë tituj nga rajoni dhe bota, Izraeli harron marveshjen, aktivizon njësin 504, ja si ushtria e spiunve po përndjek Hamasin, zbulohet misioni sekret që i ka caktuar Benjamin Netanyahu. Ora po troket, NATO është në gar me kohën, alianca duhet të blindohet për një luftë të përgjakshme me Rusin, ja kur do të ndodhë përplasja e madhe, zbardhet raporti bombastik. Media e njohur kroate, ja si qarqet e fuqishme perëndimore po përdorin Vučićin për të futur Serbinë në NATO. Si po përgatitet në Beograd dhe vendosja e sankcioneve ndaj Rusisë, alarmohet Vladimir Putin e Lukashenko. Vladimir Putin bën një hap pas, samiti i G20-s përmbys gjithçka, Rusia gati për negociata me Ukrainën. Jap se presidenti rus po kërkon pikërisht tani t'i jap fund luftës. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës sot për të kaluar tani tek e përditshmja sportive Panorama Sport. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Kuksi teston Tiranën, Ahmataj bëjmë kthesën. Trajneri Bardhe Blu sot dua fitore, rëndësi ka të jemi top në kohën e trofeve. Nica luan për dy rezultate, na kënaq edhe një pik në Air Albania. Në Rogozhin, Egnatia Partizani kreu luet në 66 minuta, pikëlluese për Duamenën. Operohet Alban Hoxha, a Bilaliaj luajmë një ndeshje anormale. Kuqezit, Silvinho merr pasaportën ton, Duka ja kush është zemra e kombëtares. Simulimi i shortit provokojnë anglezët, Shqipëria në grup me Serbin. Ish kapiteni, Agoli, sulmi është zjarr, të tentojmë botrorin. Bylisi dhe Elbasani sfalin, bind Apolonia. Flamurtari del edhe me 6 mungesa, Korabi shpartalon Tomorin me poker golash. Ish mesfushori, Vllaznia, Tafili, dora e trajnerit do të duket ndaj Laçit. Kaosi në Maracana, Argentina mund Brazilin, Messi, Turp na dhunuan. Seria A, matematika shpall kampion Interin, zbardhen kriteret. Juventus, Rabiot, ndjej, Allegri do shpik diçka të dielën. Flet trajneri, Pioli, un fajtori krizës, por Milani do të ringrihet. Kombëtarja, Gjermania s'di të fitoj, legjendat vënduar në kokë. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama Sport për të lexuar edhe një herë gazetën Panorama. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, tokat e zaptuara, vendimi, lista e re me pronarët që kompensohen. Pronat, një tjetër listë pronarësh do të marrin kompensim për pronën e zaptuar e më pas legalizuar ndër vite nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Gazeta boton sot listën e re me pronarët që dëmsh përblehen në vlerat të ndryshme monetare për sipërfaqen takuese, totali të cilave ka vlerën e afro 600 milion lekve. Si pas vendimit të qeverisë, nevojitet një fond prej 597.179.907 lekësh për kompensimin e tyre.
në faqen 16 dhe 17, lexoni më shumë. Sot, draft kalendari I fund vitit, opozita paralajmëron mos bindje civile në kuvend. Partia Socialiste përjashton për flakadanët 4 deputet të Partisë Demokratike. Më 21 dhjetor pritet votimi në seancë për marrëveshjen me Italinë për emigrantët. BE duhet parlament funksional. Rreziku I luftës në rajon, Stoltenberg, Ballkani me rëndësi të madhe për NATO-n. Jemi më vigjilent në Kosovë. Rama shtoni pranin në Kosovë, NATO do të bëjmë atë që është e nevojshme. Pas ankesave, Rama firmos shkarkimin e drejtorit të IKMT, Agim Ismaili. Kush është kreu I ri? Dosja hetimore, trafiku I drogës, zbardhen bisedat mes Eralbi Breçanit dhe Ismail Zenelit. Për vjetori, Kongresi Manastirit, tri variantet që quan të alfabeti Shqip. Tri dit mysafir të Johan Arendt, ish nazisti që u ka për robë në Shkodër, Uruqi, vrasja e të riut dhe frika nga kanuni. Vrasja barbare në vitin 1924. Në rubrikën e opinioneve, gjithsesi nuk do të ketë luftë në Ballkan, shkruan Piro Ahmetaj. Hamasi, antisemitizmi dhe e majta perendimore nga doktor Ernest Nasto. A mundet drejtësia të sjellë ndryshimin politik, është pikpyetja që ngren opinionin e ti, Alban Avdulla. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama me cilën...